Dioksidi i azotit vështirëson frymarrjen, ja për çfarë Gjykata Europiane e Drejtësisë ka dënuar Gjermaninë. Ka shkelur ligjin e BE-s. Gjykata Europiane e Drejtësisë dënoi pas Francës edhe Gjermaninë sepse për vite me radhë ka tejkaluar në mënyrë të konsiderueshme në shumë qytete vlerat maksimale të ndotjes së ajrit dioksid azoti në O2. Gjykata në Luksemburg vendosën që Gjermania ka shkelur ligjin e BE-s sepse vlerat maksimale janë kapërcyer në mënyrë sistematike dhe vazhdojnë në 26 qytete nga viti 2010-2016. Njëherë për njëherë, ky vendim nuk shoqërohet me ndëshkime ose sanksione, por nuk përjashtohet mundësia që Gjermanisë t'i kërkohet të vendosë rregulla të reja për shembull për përdorimin e automjeteve me naftë në zona të caktuara. Nga viti 2019, cilësia e ajrit në qytetet gjermane është përmirësuar ndër të tjera edhe për shkak të krizës së koronës. Sipas Ministrisë Federale të Mjedisit, në vitin 2016 vlerat maksimale ishin tejkaluar ndjeshëm në 90 qytete, por që atëherë vlerat kanë rënë çdo vit. Sipas informacioneve, në vitin 2019 kishte ende 25 qytete me ndotje të tepërt të ajrit prej dioksidit të azotit, kurse në vitin 2020 vetëm 6 qytete përfshirë Mënihun dhe Hamburg. Kufiri maksimal mesatar vjetor i sasisë së dioksidit të azotit është 40 mg për metër kub në ajër. Po ashtu ekziston edhe një limit që sasia brenda një ore nuk duhet t'i kalojë 200 mg, limit i cili nuk duhet të tejkalohet më shumë se 18 herë në vit.